Kthehemi rikthehemi në kuzhinë, vazhdojmë të gatuajmë, vazhdojmë të sjellim receta ide për drekën tuaj, për pasdites tuaja, për momentet që dëshironi të mbëlsoheni. Dhe tani vim me një gjell figani, shohim pak produktet e kësaj recete, të cilat i kemi sistemuar sipas gramaturave dhe ndarjeve ngjyrave padyshim në tryezën tonë. Fillimisht ju prezantoj me përbërësit e kësaj recete, të një gjelle tigani me perimet të stinës. Kemi 3 patullxhan, kemi 3 speca, 2 qep, një lugë gjelle salcë domate e koncentruar, 3 domate të freskta, 2 thelpinj hudhër, një lugë gjelle vaj për person, pra një lugë gjelle vaj për person. Kjo është sasia e vajit që duhet konsumojmë. Një tuf majdanoz, krip, piper i zi, piper i kuq. Pra, kemi në një tigan, kam vendosur vajin, patullxhanët i pres për së gjati, e shikoni si kam vendosur në ujë, që ti kem sa më të freskët, janë të vegjël dhe sa më të vegjël të jenë, aq edhe më pak i thësi kanë. Fara e zezë tregon gjithmonë që është me i vjetër patullxhani. I ndaj në gjysë. Ja, këtu. Dhe do t'i shtoj direkt në vaj. E shtoj direkt në vaj. Kam edhe gjysmën tjetër, përse jo, mos ta kaloj në ekzekutim. Ja. Tu. Paroj këtë gjë. Unë nuk t'i vendos kapak, sës më duhet të kem kapakun fare. Tu kam specat. Specat mishtor, janë tre kolor, janë shumë të mira. Të quen specazile, apo jo? I mbushim. Pra antipastat janë, është idealja pra antipastat. Por shumë mirë mund të shkojnë të mbushura edhe me mishë të grirë pa tjetër po, por me djathë është akoma dhe më mirë. Pra me përzirje. Dhe me letë për stinën. Me letë i shkojnë edhe më tepër. Specat do t'i ka urdi, sa t'ja marë pak mëndjen. Përsisin dhe gogja vajt e kësa spuqen, dhe kanë këtë vetis, janë së sfingjere, kemi thëmë për e pasere. Po, prandaj dhe unë vendosa më të para patullxhanët. Shtoj qepët. Të prera edhe qepët në grirësen. Po, i kalojnë në grirëse dhe jemi edhe më të shpejt, dhe më të kollajt. Pra, diku dy qepët, tani të mdhaja të vogla, është gjithmonë në varësi. Të shtoj dhe thelpit e hudrës brënda. Qëtë unë të kemë mundësi të kalojnë në blender të dyja. Nuk i bëj purat. Pra me lëvizje të ndërprera. Ja, kjo mas më duhet. E lë. Dhe një përzierje shumë të mirë, dhe dersa bëj përzierjen, që bëdo dhe pak, pra nuk vendos tiganë, sepse me qullosën dhe më zije një kohësisht. Marë specin tjetër, dhe i kaloj edhe këto përse gjatin si që kam masën e, si që shikoni, kanë më pak fibra. Kjo pjesa e brëndshme, pra shumë apsirë këto. Është me pasër, pra ndaj dhe kryohet dhe është e duhura që të jetë për servirjet e banketeve tryezave të ftohta. Duken dhe shumë të bukura, janë këshu mishtore, me ngjyra. Po, janë shumë për salatë, për salata është kryesore. Salata është kryesore. Janë të buta, nuk janë tashpra si që janë për shumë specialitet, po gjithsesi për këtë pjesë, për këtë temë, do të diskutojmë më vonë, cilat varietete rriten këtu, çfarë kushtesh i duhen, si ti përzgjedhim. Edhe mënyrat të tjera gatimit do të tregojmë deri në fund të programit, kështu që edhe për vlerat ushqyese shumë rëndësishme të dim se çfarë ham, edhe çfarë vlerash marrim.
Dhe me shumë rëndësi është dhe mënyra se si i presim perimet. E çuditshme se ndikon dhe në jo vetëm në pamjen, po edhe në shijen përfundimtare të recetës. Për shembull, nëse do të kishte të vogël skla, nuk do ishte e njëjta shije. Nëse ne do të bëjmë sallatën që ka për shembull me kuskus, me bulgur, duan të vogla, duan të jenë në kubik të vegjël. Është akoma edhe më mirë, ke ku është i duhur. Se në të njëjtën kohë mund të mendoni për shkakun këtë recetë duke i prerë imët vockla këto, por që pra, nuk do ishte e njëjta në shije. Është si puna e supave që themi. Po për fëmijë që i kalojmë në blender për shkakun për kalamajt e frullojmë. Është më i mirë, del më kremoze. Edhe ku nuk i ke shtuar pana, duket sikur i ke shtuar pana. Fëmijët i gënjen më kollaj. Por nuk është ashtu. Tash ndryshe, po. Shtoj edhe specat. Pra shtojmë gjithmonë në fillim fare pa tutxhanët, pa tutxhanët pin vaj, ti thim vaj. Prandaj te speci mua më duhet që të zbus specin. E kjo aroma e specave të skuqur. Mm, është bizotëruse kështu në këtë sezon. Është ndjellse shumë. Po. Ma më pëlqen kur i skuqim, që bëjmë atë salcën me domatet dhe hudhra. Pra pas i skuqim i heqim më nja dhe tek vaji skuqim domatet. Si tip salcë, si të prera, duke i shtuar dhe hudhra. Më të vogël, sepse... Ndër më të preferuar, ati si preferon specat të gatuash? Në më të skuqura, të mbushura, të pjekura, salat... Unë i dua pa, fare, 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 të sup. Normalisht, në fillim fare i dua të jenë të ndjeshi, edhe të kësë skuqura për shumë, të që unë duke përdorë, tigan. Tigan shpi kam thënë, mirë pafshim. Më pëlqen që ti vendos gjërat në furrë. Por, kam filluar që ditërisht edhe qepën ta konsumoj njësoj me specim. Sepse ka një shije shumë të mirë të dy bashkë. Shkojnë në shije jashtë masë shkojnë. Të gatuar apo kështu siç janë? Siç janë, siç janë, në formën e një sallate me uthull dhe është gjëja më e mirë. Thash edhe unë të dopsoam pak. Duhet o duhet, duhet. Ishte aq kollaj me qepë dhe me speca. Se të dhëm, gjëra, se tjetra. Se nuk ulesh dot për të lidhur sandalen. Ke kështu është kjo. Do thoni ju, po, po, tek të gjithë ndodh kjo gjë. Kush ka mbi peshë ndodh. Duam zuam ne ta pranojmë, është. Jo, ne du ta pranojmë patjetër siç jemi trupi në format fizikun padyshim, por po flasim për heqje kilogramësh për arsye shëndetësore. Duhet. Për problemet që na japin në shëndet kilet e tepërta. Pra, kam zgjedhur tre domate siç e shikoni. Në thojza, kjo është pak më fakire. Në thojza, se asgjë nuk është nënvlerësuar në produkt. Por mua më duhet dhe e theksoj gjithmonë që çdo produkt në frigorifer, unë deri para të në të premten, unë duhet ta ekzekutoj. Që të shtunën të shkosh përsëri në konat, për të bërë pazar, për të përzgjedhur fruta perime dhe ushqimet e tjera që na duhen ne për gjatë javës, sepse mirë është që të punojmë me një menu javore, të bëjmë një planifikim, një plan javor se çfarë do të gatuajmë, në këtë mënyrë i kemi të sistemuara. Shihni një guid të vogël në dyqanet Konat. Pa fundësi, pa fundësi linjash, produktesh të përzgjedhura më të mirat që sjellin nga Italia përmes Konadit. I skuqëm edhe specat, pasi kemi gatuar skuqur pak zbutur, si thua patullxhanët, dhe radhën e ka, pra nuk qëndrojnë të gjitha në tigan, skuqen dhe largohen nga tigan. Largoj, pullojmë specat. Nuk ka rëndësi jo, se mund t'i vendosë edhe patullxhanët. Pra, në këtë vaj që unë kam këtu, pa tjetër që do t'a limitoj pak sa, shë pa tjetër se nuk më duhet kaq. Për domatet. Nuk më duhet. I lë farat. Dhe shtoj. Masën e qepës. Kam një qepë që nuk e ka lu... Së ka kapur mirë thika dhe... E skuq. Kam bashk me dy thelpit e hudrës. E ndihmojnë
pak me krip, që t'i bëj zbutja. Më pëlqen që të vendos pak ujë, këtu ku kam bërë. Të ndimon të këthyrit në transparente, e zbut më mirë qepën, nuk e ngjit atë, apo e djek në skuqe, nuk e të pron me skuqe dhe në zbutet më mirë. Kryohet një loj shkume, një loj salce, që e kryon vetë qepa dhe këtë vetë i kajo në gjellë, që ta trash i lëngun e gjellës. Më duhet avash, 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 avash. Po, do ma të ti kemi prerë. Do shtojmë edhe patulxhanët aty. Patulxhanët. Shtoj. Specat. I largojmë ato mjek mot, i largojmë edhe me vajin. I kaloj. Kam. Shtojmë edhe salcën e koncentruar. E koncentruar. Për një ngjyrë më të theksuar të së kuqes, gjithmonë salca koncentruar ka këtë veti, përveç shijes që jep gatimit, sepse vetëm domate, 2-3 domate nuk mund ta arrin këtë rezultat, apo jo? Ja. Shtoj. Masën e domates. Po. Përse është të domate në fillim fare, po të doni ju shumë shumë mirë, ka urdis një qepën me salcën, por mos ta bëjmë atë aromën e rëndë në guzhinë, sepse jep një aromë shumë të rëndë kur bëhet qepa dhe salca bashkë. Fillojmë dhe e përzim avash, avash, dihet. Asgjë tjetër, i largoj. Gati. Ndjehet ajo aroma e kombinimit të perimeve, e specave që mbizotërojnë. Ja. Sigurisht që edhe në gjendje të ftohtë, kjo gjell mund të ruhet në frigorifer edhe për ditën e nesërme. Dhe shijon po një soj. Avash, avash, avash e lëm. Do të shtoj pjesën e kripës. Edhe të piperit. Pjesën e piperit. Sërish një përzierje. Dhe e lë. Me kapak. Ja, kështu. Të zjet me kapak. Me avoj, zbutin ako më mirë, lëshohen ato aromat fantastike me njëra tjetërën, për të na prodhuar atë lëngun e mirë që na pëlqen ta ngjyrojmë bukën. Kjo është receta, shohim pak edhe një herë në mënyrë të përmbledhur të gjitha produktet që ne përmendëm, gjell tigani, gjell e shpejt tigani me perime. Mund ta gatuani sot për nesër, mund ta konsumoni edhe për drekën e sot me gjithashtu. Kemi 3 patulxhan, 3 speca, 2 qep, një lukë gjelle salcë domate e koncentruar, 3 domate, 2 thelpinj hudhër, një lukë gjelle vaj për person, një tufë majdanos, kryp, piper i zi dhe piper i kuq. Tani, teksa bëhemi gati, kjo është receta jonë që e sugjeruan për drekën e sotme,